Nuk guxoj të kaloj mbi lum. E dikush që provoj për pak, nuk doli ma tan. Lumit që kalon e për fshatin Gjurgjevik i madh, po u shkakton probleme banorve të kësaj ane. S'ko që të zhjide, s'ki shumë edhe kam u këthy, se në isha këthyje. Po ku më të ku të më shkue? Ditë më par, edhe një banor tjetër ishte në rrezik bashkë me familjen, kur kaloi lumin që lidh këtë fshat me Ujmirin. Kur më i këtu, a i kështë pa fillu me bager, edhe i mytë. Me të pinjë me kretë njëj, dhe i ty më konë njëj, me gjithë kërë, e kretë. Ja, sa më kamë zotë i kjerin se këmë shkrim hesë edhe përsa i kjerim dukët. E ka një muaj që ura e vjetër e këti fshatit të Klinës u demolua për të ndërtuar e reja. Por kjo nuk po ndodhë. Banorët po hedhin kritika për komunarët që projekti nuk po përfundohet. Në kemë pritën si për kryus pak si ma shpet, o të në po pëngese motar që këtë se ujrat të në rritën, nuk po mëna me kaluun. Në si jem kone komuna, e fremdrojnë komunën e kryetarën e kretë e kretë, po punë përshkojnë shumë nga dalë. Rrugë alternative ka, për banorët thonë se u duhet të bëjnë rrëth 13 km më shumë. E një bashkëfshatar që jeton në Mërgem, po premton ndim vetëm që ura të kryhet. Si pash fshatarve, thuhet se në pyti e në 500 euro. Për 500 euro nuk lijen fshatart me shku rrëth e rotull, e une si bashkëfshatar punë morë si në vjenit i merat të 500 euro, vetë në bënë zgjedhje. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Klinës, Lorenz Marleku, tha se pas dy javësh ura do tjetë gati për banorët. A i shtoj se kontraktori është brenda afatit 75 ditor për përfundimin e punimeve.